çdo kandidat, çdo aktivist i Partisë Demokratike, nga mëngjesi gjerëndark, të merret me programin e Partisë Demokratike, të merret me shpjegimin e këtij programi, me ofertën e tij dhe në një përqindje minimale të merret me kundërshtarin, sepse kundërshtari, tani imagjinoni ju, kundërshtari ka krijuar skenën e tij me zhapi, me hardhuca, me zhaba, tani do shtoj dhe gjarprit aty, do shtoj edhe mit, çfarë ka ngel tjetër, pse me këto do merremi ne? Jo. Ne do merremi me punësimin, me rrogat, me pensionet, me minimum jetik. Ai nuk i ka të paqëllimshme ato. Jo, se propaganda është propaganda. Ai ka bërë atë zgjedhje se beson se mund t'i hutoj shqiptarët, mund t'i orientoj, ne shkojmë me program. Tek çdo qytetar, në derë, në rrugë, në kafe, kudo që të takojmë, ne do flasim programin ton ekonomik, ne do flasim paketën ton të dhimbshurisë, ne do marrim mendime për pastrimin e shtëpisë dhe për shtrimin e Shqipërisë në një epiqendër të high-techut në rajon dhe superfuqi energjetike. Do të krijohen 4 zona të lira ekonomike në 4 qarqe kryesore të vendit, në të cilat do afrohen të gjitha lehtësirat me kushtin e vetëm që investitori të ketë një biografi investimesh disa vjeçare në vendin e tij dhe nuk do pranohet asnjë qindark nga kontot offshore. Investimi në zonat e lira industriale duhet ketë transparencë të plotë. Do afrohet defiskalizimi të gjitha kompanive të huaja që hapin të paktën 20 vende pune në sektorin e IT-s dhe do merren me inteligjencën artificiale për 3 vite të para. Banka e Zhvillimit, që do ngrihet për të mbështetur zhvillimin ekonomik, do të mbështesë fuqishëm startupet me preferencë të trive. Çdo investitor që vjen nga diaspora në Shqipëri, 5 vitet e para nuk do ketë asnjë taks. Idea do jetë nipti i fermerit, mbështetje direkte për sipërmarrjen bujqësore shumë të ndjeshme. Subvencionim për çdo njësi prodhimi, për çdo krerë bakti dhe fidan të mbjellur.